Too shumë. Ishte një eksperiencë veçantë, e paprovuar më parë. Për mua ka fituar Big Brotherin. Dhe faleminderit që votuat për të dalë, pasi nuk e shtyja dot më patë. Mami më kishte marrë shumë malli për të, jam shumë i lumtur për çerbe. Mami, ti e shoqja ime më e mirë dhe që në momentin që hyre në Big Brother VIP, të kam ndjekur 24 orë. Më ka marrë pak malli sepse ti e di se sa të lidhura jemi ne të dyja, por më ke bërë krenare me argumentat dhe vlerat që ke treguar. I love you, you mean everything to me.